ناد پرسش ماسه ما هونن پر پیت چش سکلی دست و دستش کورز بن هایر نکتیت ماسم بورنی پرسکنی të djek zjarri et myt lumi mos u shidni se të fort jeni të pret thika et vret plumi në kofshi i apo i vjetër fukara apo zenin s'ke me mor gjon botën tjetër veç do të mlohesh me qefi. Qo është prefekt apo vezir, president a general, ke me ulanet e në shir, do të kalosh në funeral. Venje mirë pra gishtin kokës, leni grinjet dhe debatet, të gjithë jemi haku i tokës, pastrohuni nga me kate. Mos ma shtrohni me fjallt kota, larg haramit a prej djallit, me pare nuk ju më në bota. O, të më në puna, edhe dirë se balit.